Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell tituj Trashëgimtarët, ish të përndjekurit, lista e re me 12.500 përfituesit. Ministria e Financave publikon listën e re të trashëgimtarëve të ish të përndjekurve që përfitojnë këstin e tretë të dëmshpërblimit, dokumentet që duhen. Palmer, zgjedhjet më 30 qershor të vlefshme edhe pa opozitën, kush i pengon përjashtohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Trump emëron ambasadoren e re në Tiranë. Basha e quan 30 qershorin fars, Rama, gati të ule me të që të hënën, mbyllet fushata. Gjykata e re kushtetuese, këshilli i emërimeve në drejtësi, lista në korrik, emrat. Një opinion nga Veton Suroi me titullin 30 vjeçarëve shqiptar ende nuk ju dha kumti për demokraci. Nga Frano Kulli, vrasjet në kufi dhe shantazhi me kufi. Mbetet në burg, kishte marrë 25 gram kokain, përgjimet për policin. Në brënsit gazetës Panorama, sot është suplementi Panorama Plus. Darka VIP zbulon lidhjen sekrete të Piro Çakos me punojnësën e gjykatës, kush është e dashura 20 vite me ere. Albinako ndahet edhe nga balerina Alba Hoxha pas 2 vitesh lidhjeje, arsyet. Intervista, rëfimi Endri Priftit, endes më ka rraur zemra për ndonjë femër, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Basha, Rama u plagos, nuk ka asgjë që na kthen mbrapsht. Incidente në Shkodër, thyet Komisioni Zonal i Administrimit të Zgjedhjeve, merret vula. Partia Demokratike, po kërcënohet administrata. Rama mbyll fushatën elektorale në Vlorë. Katërshja kërkon të djegë Shqiprinë si në 97-ën, sepse kanë frikë nga drejtësia. Gropa që hapet për Shqiprinë është gati për ju. Palmer, zgjedhje pa dhunë më 30 qershor. Procesi pa opozitën, situatë jo ideale. Hetim akuzave serioze për shitblerje votash. Kush pengon votimin, shkëput marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në korrik të nis dialogu qeveri-opozitë. Letra e presidentit, thirrje e Metës, mos u konfrontoni gjatë votimeve socialiste, zgjedhjet më 13 tetor. Nga Todd Wood botohet opinioni ditës me titull kush e drejton politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nga Fatos Çoçoli, të mos e djegim për herë të dytë shkollën Ndrej Mjeda. Karrierë në Departamentin Amerikan të Shtetit, Trump emëron Yuri Kim, kush do tjetë ambasadorja e re në Shqipëri. Pronat në Tiranë, qeveria çel fondin 107 milion lek, ja kush kompensohet, emrat. Raporti, kanabisi i prodhuar në Shqipëri kapi edhe politikën. Arsimi lartë, procedura për regjistrimin e maturantëve në universitet. Në brënësit gazetës shqiptare, sot është suplementi Bluetooth. Nga ky suplement, gazetarja Pamela Alijej veçon titujt. Bora Zemani dhe Jonida Maliqi kapen matë me dy binjakët në lokal. Rike Roqin Zeverën, toples në jahtë. Bertan Aslani në serialin Turk. Vipat në plazh me bikini. Janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, Amerika po gabon. Zgjedhjet nuk bëhen kur do kryeministri. Zëri Amerikës, flet profesor Samir Epishti. Kjo krizë ka karakter artificial. Zgjedhjet e vjedhura, korrupsioni, mungesa e kushtetutës, keqardhja për qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe pse dekreti presidentit të Republikës për shtyrjen e datës është kërkesë logjike. Mos harojmë se Partia Socialiste është trashëgimtare e Partisë Punës së Shqipërisë dhe kërkon pushtetin e humbur në 1990-ën. Një analizë nga Washington Times mban titullin "Kush e drejton politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës?" Rasti i Shqipërisë ngre pyetjen, pse shtëpia e bardhë ka lejuar Departamentin Amerikan të Shtetit të japë mbështetjen për një qeveri të kapur në përgjime për trafik, vjedhje votash, drogë dhe që ka treguar mungesë respekti për presidentin Trump. Lidhje e ngushtë e qeverisë me diplomatët, roli Soros dhe emërimi ambasadores së re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë.
Nga Arben Manej, ish gazetari BBC-s, botohet opinioni i majt jam, por nuk bëhem pjesë e çmendurisë së 30 qershorit. Nga Redi Varaku, ekspert i studimeve amerikane, Palmer i dha karburant avionit të marr peng nga Rama. Rama mbyll fushatën në Vlorë, Veliaj, pas votimeve të së dielës, kryeministri është i gatshëm të thërresë Bashën në një korrik për bisedime. Korrupsioni dhe manipulimi elektoral, Euronews, opozita në rrugë, votimet janë monopartiake, Shqipëria po humbet shanset për negociata. Vendoret e 30 qershorit, komisionerët braktisin procesin, e majta provokon në Shkodër Komisionin Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve, opozita, bojkotoni votimet. Qëndrimi ndërkombëtarve, Gjermania dhe Britania kërkojnë të zbardhë dosja e përgjimeve, nënkryetarja e parlamentit italian, Bashkimi Evropian të ndërhyjë në Shqipëri. Doris Pak, ndërkombëtarët nuk përrespektojnë dekretin e Metës. Fulc dhe nota e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për njohjen e qeverisë komuniste në 1945. Aktualitet, borxhet shojnë drejt falimentimit mbi 5.100 biznese në 2019. Vokshi, të ndalen presionet ndaj shëndetësisë dhe arsimit. Sa prej 249.000 zgjedhësve të qarkut Korçë do të votojnë? Rrëfimet e Mifit Qordukës, ja porosia urgjente Enver Hoxhës për flotën detare, alibia për incidentin e kanalit të Korfuzit, haratisja anijes Mujol Qinaku, heroizmi Spiro Kotës dhe gjyqi i Hagës. Mozaik dhe aktualitet, Agim Jazaj, ndodhi ajo që pritej dhe pritet ajo që duhet. Albert Abaze, Çamëria, çështje kombëtare e pasgjidhur, ende e pasgjidhur. Rëfimet e aktores Zamira Kita, ju tregoj ëndrën për teatrin, xhirimet e filmave dhe njollën në biografi. Mjekësi, ja 16 këshillat për të shmangur infarktin, rrezikun nga sëmundjet e verës dhe kurat për mëlçinë dhe tumorin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jonë në faqen e parë sjell titujt Rama vet voton, po vet numëron. Këto votime po kundërshtohen nga qytetarët e revoltuar dhe ka patur përplasje në shumë qytete, kur policia përdori gaz lotësjellës dhe shkopinj gome. Në Shkodër dhe në Dibër përplasjet ishin të forta. Nesër pritet ditë e keqe për vendin. Pas 29 viteve pluralizëm, Shqipëria kthehet ditën e diel si në kohën e viteve të kohës së komunizmit, kur votohej për një kandidat dhe kur partia vendoste për gjithçka. Kjo e diel do mbahet mend gjatë si e diele e turpit. Mos heshtni shqiptar përballë këtij votimi të paligjshëm, ku kryeministri po përlan në dhunshëm gjithë pushtetet. Përplasje të ashpra mes qytetarëve dhe policisë në Dibër, 7 të plagosur. Apeli, presidenti Meta, zgjedhjet janë më 13 tetor. Në 30 qershor voton vetëm Partia Socialiste. Shmangni dhunën. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, Rama kërkon viktima, të dielën bojkotoni votimet, denonconi manipulimet. Kryetarja Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, jemi kundër dhunës, Rama po provokon konfliktin. Intervist, Samir Epishti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës po gabojnë me Ramën, zgjedhjet nuk bëhen kurdo kryeministri. Një analizë nga Florian Toma mbë në titullin Faleminderit Madeleine Albright për paralajmërimin. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jonë. Gazeta Dita në faqen e parë titujt Ignoranca si prepotencë. Ky është titulli i një artikulli nga Fatos Tarifa. Ato që nuk munda të them në studion e emisionit Opinion në televizionin Klan, përballë një konstitucionalisti që lëshon të broçkulla dhe një të diplomuare për shkencë politike që nuk ishte asnjë ritme elementare për teorinë dhe praktikën demokratike. Të gjithë e dim se ka njerëz të manipuluar dhe trushplar. Manipulimi ose trushplarja është një ndër tri format e pushtetit, krahas dhunës dhe autoritetit shtetëror. Njerëzit trushplar i gjen kudo, edhe ndër ata që e mbështesin një qeveri të dhënë, edhe ndër ata që kërkojnë rrëzimin e saj. Le t'i lëmë qytetarët shqiptar të veprojnë nesër siç mendojnë ata vetë, me mendin e tyre, dhe të vendosin me vullnetin e tyre të lirë. Bugajski, ç'pritet të ndodhë në Shqipëri dhe jo vetëm.
ekskluzive, e shtune janë zhbugajsjet në dita. Shqipëria nuk është e vetmja. Protestat, demonstratat dhe bojkotet që kanë tronditur vendin javët e fundit janë shumë të ngjashme me ato të disa shteteve të tjera europiane. Palmer, intervistë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zgjedhjet mbahen nesër, vetëm gjykata i anullon. Nga Arben Duka, sulmet do të përsëriten nëse nuk mbahen në burg terroristët. Intervista Veliaj, Rama do ftoj Bashën për zgjedhje të parakoshme. Nga Mojkom Zekjo, studimi Venedikës për kanunin e shqiptarve. Nga Dorian Koçi, nga Adriatiku në Baltik, reportaj nga Varshava, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sill titujt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës shkundin opozitën. Basha dhe Kryemadhi gati të shpallen non grata nëse pengohen zgjedhjet. Militantët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në monitorim nga Amerikanët. Palmer i prerë kundër metës, shtyrjen e zgjedhjeve vendos kushtetusja dhe jo politikantët caktuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës asistencë për dosjet 339 dhe 184. Shkarkimi i Ilir Metës brenda verës, në korik mbyllet vlerësimi për kandidatët e kushtetuses, Dvorani zbardh pra paskenat. Zbardhet plani policisë për 30 qershorin, angazhohen 7800 efektiv, kush proteston të dielën, rezikon të arestohet. Vijojnë tensionet, sulmohet me bomba molotov dhe Komisioni Zonal i Administrimit të Zgjedhjeve i Dibrës, Rama shkarkon kryebashkiakun e Vau të Dejës. Ndërkombëtarët shtojnë lëvizjet për arestimet VIP. Bashkimi Evropian presion drejtësisë për ngritjen e strukturës së posaçme antikorrupsion. Caktohet ambasadorja e re e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Rama paralajmëron shkrirjen e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Vetëm për Partinë Demokratike jam i sigurt që nuk zhduket. Plani ishte të digjeshin gjithë komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve, gati për dialog pas 30 qershorit. Lulzim Basha tërhiqet përfundimisht, urdhër degëve të mos shkaktojnë as incident të dielën, irritohen mbështetësit e Sali Berishës. Ndërkombëtarët merrojnë metën. Presidenti dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nisin sulmet ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe OSBE-s, pas shuplakës që u dhanë për 30 qershorin. Banka e Shqipërisë braktis euron, redukton ndërhyrje në treg kundër nënçmimit të monedhës europiane. Një koment nga Kristo Mërtiri mban titullin Heshtja zgjedhore e pastër dhe këtë spiri në Gjirokastër. Nga Enver Cakaj, e shoj apo e ndezi konfliktin presidenti. Nga Besi Bekteshi, Feri Hidromenos, aktual sot mbas afro 125 viteve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekullin në faqen e parë sill titujt përplasje në Komisionin Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve të Dibrës. 14 të plagosur nga dhuna. Tensionohet situata në disa bashki, përleshje dhe gaz lotësjellës. 6 policë dhe 8 civil të lënduar, dërgohen forca speciale në teren. Siguria, 6000 policë e forca komando do të ruajnë zgjedhjet. Platforma e Lirisë, Qeveri Teknike dhe Shfuqizimi Ndryshimeve Kushtetuese 2008. Tryeza për Platformën e Lirisë, të zgjedhurit jo më shumë se 2 mandate, ligj për postet politike në administratë. Letra e sotme shkruar nga Albert Nikola, i mban titullin Denigrimi politik i Shqipërisë. Ambasadorja Trump propozon Yuri Kim në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Tanja Fajon, politikanët shqiptarë të punojnë për interesat e vendit. Bashkimi Evropian e di situatën në të cilën ndodhet Shqipëria. Parlamentarët e të dyja kaheve të ulen në dialog. Bashkimi Elbasani, matura, gabimet shkencore në tezën e matematikës. Pedagogu analizon tezën e provimit të huazuar me gafa nga Oxfordi. Tokat e zëna, 1200 pronar pajisen me hipotekë. Vendimi, shpërndajen tapit për tokat e zëna nga ndërtimet pa leje, përfituesit në Berat, Elbasan, Durrës, Tiranë, Fier, Shkodër, Vlorë, Gjirokastër, Kukës dhe Korç. Ledion Bako, sandwichet i ke në makinë, zbardhen përgjimet e agentit trafikant. Petrit Drini, ndjesia e vertigos nga se shkaktohet maramëndja, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli.
Gazeta Mapa, në versionin e vet Mapa Weekend, sjell titujt Enigma e së diellës dhe skenarët e pas 30 qershorit. Drejt 30 qershorit në një proces votimi dhe jo zgjedhje, çfarë pritet të ndodhë të dielën e nxehtë? Dështimi për të arritur një marrëveshje politike në minutat e fundit, qëndrimi i faktorit ndërkombëtar dhe politikës tonë, një korriku dhe më pas mes dilemës së monopartitizmit, kërkimit të pluralizmit dhe zgjedhjeve demokratike. Flasin analistët Agron Gjekmarkaj, Skënder Minxhozi dhe Alfred Lela. Kjo temë trajtohet edhe me gjuhën e karikaturës nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Profil Lubonja, sensorët e njeriu që dalloni pari autoritarizmin. Nga Todd Wood bëtohet komenti rasti i Shqipërisë ngre pyetjen se kush e drejton politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nga Veton Suroj bëtohet komenti 30 vjeçarëve shqiptar ende nuk ju dha kumti për demokraci. Një opinion nga Anton Palushi titullohet dy fjalë para se të kalojmë nga llumokracia në idiokraci. Një koment mban titullin 100.000 gishtat me ngjyrë. Intervista Roberta Liaj, momentalisht Shqipëria është vendi ideal për të vdekur. Në brëndësit gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Letrare. Intervist me Hysen Sinanin, letërsia e haruar. Kritik nga Mark Simoni, poezi në laminor. In memoriam Qemal Dreçini, zëri i kohës. Poezi nga Iliriana Sulkuqi, do endem ëndrave të mia, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt intervista e zyrtarit të lartë amerikan një ditë para votimeve. Nëse pengojnë zgjedhjet, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë punë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rënja e opozitës dhe udhëheqja e metës, të gjitha hapat e krizës. Sondazhi, 720.000 shqiptar votojnë në 30 qershor. Masat për mbarvajtjen e zgjedhjeve të 30 qershorit vijnë në zbatim që sot. Ja çfarë duhet të dini? Perëndimi në një zë për zgjedhjet e 30 qershorit kundër Ilir Metës janë të ligjshme. Çdo akt dhunë është i papranueshëm. Partia Demokratike shet si këshilltar të Angela Merkel, partia e kancelares gjermane, nuk e njohim fare Martin Hensen. Editoriali i sotëm është shkruar nga Mero Baze mban titullin Si Maduro. Nga Lorenz Vangjeli, Neritani dhe mallkimi për politikën si leshi në shtëpinë e berberit. Nga Ben Andoni, tani të gjithë duan rëzimin e Bashës. Nga Artur Ajazi, në Partinë Demokratike nuk ka kush të bëj fushat elektorale. Antena brenda familjes, Hasbiu mallkon lulin që gënjen kryebashkiakët duke i futur në burg, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard në faqen e parë sjell titujt Jo dhunës dhe përçarjes. Analiza. Votimet e 30 qershorit, për herë të parë pas 90-s, zgjedhje pa opozitën. Monika Kryemadhi, shmangni provokimet. Shqiptarët të refuzojnë votimin për shtetin paralel që sfidon kushtetutën. Votime socialiste. Presidenti kujton Ramës votimet moniste me video, thirrje qytetarëve, mos bini pre e provokimeve. Nga Todd Wood, nga Washington Times, ribotohet artikulli rasti i Shqipërisë ngre pyetjen se kush e drejton politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Matthew Palmer, kushtetuesja mund të vendosë që 30 qershori të përsëritet. Përgjimet, akuza shumë serioze. Rama firmos vendimin, shkarkohet kryebashkiaku i vau të dejës. Basha, skenari Ramës dhe doshit për konflikte. Samir Epishti, vendimi presidentit logjik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po gabojnë me Ramën. Zgjedhjet nuk bëhen kur do kryeministri. Nënkryetaria e dhomës së ulët, Italia për krizën. Deputetja e Forca Italia, Shqipëria duhet të marrë një rrugë kushtetuese. Vendimi presidentit, Trump emëron ambasadoren e re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Karriera e Yuri Kim. Të dhënat nga tatimet, falimentojnë bizneset. 5.107 subjekte të reja nuk paguajnë dot taksat, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale në faqen e parë titujt E Diela e Kuqe. Ky është titulli një analize nga Arjon Sulo. 30 qershori do të jetë një ditë e padenjë për demokracinë e katandisur në demokratur.
ndërsa fituesi është i vetë ndalur të festojë fitoren e marrë në tavolinë. Me një korik, barre llogaridhënies politike para ndërkombëtarve që po e mbështesin 30 qershorin, pritet të kaloj nga opozita tek Rama. Editoriali i sotëm është shkruar nga Presë Zoga, i mban titullin Me perëndimin apo kundër ti nuk shkon fare në Shqipëri. Fedhon Meksi, Ali Pasha, ekipi që ngriti për studimin e Shqipes, Vangjel Shapa dhe koha e ti, botimi uet pres. Nga Tonin Gjurej, dita në auditor, pasioni për mësimdhënien, mbi të gjitha. Nga Reldar Dedej, profil, sikletet e Klement Zgurit. Në brëndësit Gazetës Liberale, sot është suplementi ide dhe debate, universitas, varfëria dhe liria, shkruan Selami Gjepa, si e kam njohur, shkruan Mustafa Nano, polemika nga Fitim Zekthi, ku gabon, nga Klementin Mile, janë titujt e faqes së parë të Gazetës Liberale. Gazeta Ex Libris në faqen e parë sjell titujt Letërsia e kujtesës që u dënua dhe universalja e saj, përsiatje dhe polemik nga Visazhiti. Në letrat tona tashmë ka ardhur dhe është konsoliduar si pjesë e saj edhe një letërsi tjetër. Ajo e dhimbje së teme e dal nga burgjet dhe internimet që tregoj të patreguarën, persekutimin e njeriut nga njeriu, ferin mbi tokë, nga shkaku i sistemit, ideologjisë sunduese, i mbylljes mizore e tjerë, që të rënditi lexuesin dhe shoqërinë në tërësi. Sa afërmi nga Onufri, Metamorfoza e një kryeqyteti, romani i ri i shkrimtarit Yllieta Liçkej. Shumë llojshmëria krijuese e mitat Frashërit. Vepra të zgjedhura 3, Instituti Studimeve Historike Lumos Këndo, Tiranë 2018. Me rastin e këtij botimi shkruan Bashkim Kuçuku. Na ishte një herë shpresa, botohet në Finland antologjia poezisë bashkohore shqiptare. Turist në utopi, udhëtime në pejsazhin shqiptar të autorit Rune Otosen. Filmi shqiptar Streha mes rreve shpallet më i miri në Valeta Film Festival. Jorgos Seferis, poezia e dhimbjes, shkruan Romeo Çollaku. Foto e historike, 1938, Azdreni dhe Lazgushi në Shkodër, pritja madhështore me bandë muzikore dhe fjalimi prekës i fishtës, shkruan Violeta Murati. Zoti zbret mbi Jasemin, nga Shqiponja Axhami, pa heronj, pa buj, nga Ndriçim Ademaj, Stevenson, nga idetë e fundit, shkruan Aurel Plasari në faqet e gazetës Ex Libris. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë sjell titujt, Kola, ngo të largohet, Tirana do tjetë për titull. Legjenda e Bardhë Bluve komenton Mercaton, me afrimet e fundit, anglezi i panevojshëm. Trajnerët e huaj silen si shkenstar, por kanë vetëm fjalë boshe. Një bombardues nga Venezuela, partizani akord me sozine e Vidalit. Një opinion nga Artan Shytin bën titullin Ne 4%, Kosova 30%. Historike, Feronikeli përmbysi e çmendur në Champions. Ikin dy talente, përçahen te vllaznia. Drejtori i akademisë, klubi, kontrata ofenduese për lojtarët, replikon Lici. Korçarët, takaj, Vangjeli do kthehet te Skënderbeu. Speciale, Lulzim Konçi, kartoni i verdh që shtangu 100.000 kinez, shkruan Uvil Zajmi. Vendimi UEFA-s, Milani jashtë Europës, por e kërkoi vetë. Kupa Amerikës, kalon Argentina në gjysmën finale e pret Brazili. Bundesliga, del kalendari, Bayern e nis kundër Hertës. Ish sulmuesi, Dugari, delik të Juventusi, më bën të vjell. Spanjë, Griezmann takohet me Barçën, firma çështja orësh, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.